Μας μαρτύρει, πω μαμό. Σε γαλέ με αυτέ. Σε τι απαθάμ. Ζώνιν με στάνι μου χείς. Τακ, ας τη ζούλουν. Πισκού, κονιά μου. Απα, πα, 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 πα. Με σ'ha patat d'estima. S'ha himan. Ui! S'ha? S'ha zet. A për dohën e kam aero na, e kam shen gjum. Thirli modrat, ato vinë të asjesin. A e kam shen që e më smutu në përrethi. Ui që kë, kom e të qitë. Hamonin! Thirli modrat, ha mërë vesh. Ha, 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 Që me që pëtë thëmë bre plak? Bëllë bre mo! Po lëdiru një herë, lëdiru, qëtë ata se mos po mojë mo. Qëtë? Së ti mo dhe mre, së më lëmë e plak për burë gjithë në othën. Ku? U shërë njërë e shpa të burë. Shërë me bo, mërë me këto, mërë me këto. Ufa, mërë me këto. Ufa. Pitoj pa njonin? Je ama mu komplet. Qe ta shore une? Je me se qira, ama komplet. Po? Po, si më ka thonë, doktori me lkur për piskurc. I bon mi e to. Po, njani po fje. E u bre plak, që që pëtë thonë? Që të ma ke për shpjeti. Bëllë bre më të u kolit bre si gjohë jam bre. Pjerë dhe si gjohë jam pifte. Kajt acitilen. Bëllë më ku. Edhe ku të kudhe pështyën mi hebe se që të pëvërrim bre. Shka mi bo mërë me ti. Gjëtë dhe atë më kalon. Pa gjuma, si është normal pra kjo mërë. Ku. Unë e sonë dhe me që dosë vlejë. Po mi thonë doktorët në ta gjumë për i kluit, në ta qëtë saka. Pa, pa, qaktu, qaktu. Bravo, mire ki. Që tu ti plak me med me nire ju, sonë të këne me ta boqarën, ki me dorë për i kluit. Fok. Ja, nuk shka në kluit. Ja, ja, ja. Gjëtë theo dhe s'ku fleta. Mirë dita. Mirë dita. Mirë dita, doktor. Vini mirë, sot. Valoj që, të vojnë. Vashë azurë, doktor. Koma për më dhembrë, doktor. A, puna komë, s'ka më kryjnë e s'kismet. Operacioni është i caktu në orën 12. E, shë... Edhe e heka dhe zesë. 12? Me kismet nese, po. A ma zdite ma vë nuk bëna. Doktor, ma lohi për tullë të bërë. Si shumë tullë bërgur, me nësë zemë kimi bo. Pua. Kur të fillësh, kretë ndryshe ka më të ndodhë vota. Ishë që zotë. Për ndryshe, a jeni mirë, a pëdëni najsan, apë ju mungar një shama? Ha! Kur që ketë mirë, a e një dhe që tonë? Dhe tërë, që ka mundësi që tonë më në hikë për që të ujtë me dhere. Kullët, kur që nuk shetë, e morë që të u të ranumë në kërë. Gjëthë në odhën s'kina fletë, doktor, s'na kalion rëhatë. Aha, ahu, a ka mundësi që tonë më në që udi ka që të su? Kjo puna ma letë që bojmë. Kyrë bërgon tjetër. Kondush bërnë atë uvishë këto hekna. Qashu. Qashu të të. Me fandirë. Kjo kje keqë. Kam, kam kërë. Aj, zelë të të të. Hajde. Hajde, hajde. Dinka, ka dinka. Dinka, ka dinka. Qitë. Ku pa shkanë? Arrema, tu se partëzohë. Qërë marë, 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 qërë marë
tire, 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 tire a figlia, tire, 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 si paroi, pappa, c'è il cinturino, ai, cucco, no, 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 c'è no, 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 muita roncha, filho. Foi a pior que isso, viata. Minha aflição. Pim, pé. Tira, você tá um de tu, mão no colchão. Todo bem, repito. As acitilenas, gás mosca de memória, mené. Pifé. Coco. Mir dica. Mir dica. Aí nem mamir. Mamir. Oh, mamir. Mami. Gjyshi, a sështu? Kësh? Gjyshi, binoku. Binoku, gjy... Koku. Po? Gjyshi. Po, mërë qërë. Që atë është? Koku. Që mërë, mëse qërë, le mëse qërë. Po, a? Po, po. Jese mirë, sa ka zonë gjumi, qëshi? E mirë? Që e mirë, jo? Bimi. Monika. Jeni ti interesu për në një lëmë? Jo, pa një. Se por, sa zoni gjumi. Po, është ma mirë? Po, umër ma mirë me zbojtë tjartë unë e pikqyri gjithë ta. Po, qatë të gjallë shumë pikqyri, me të vetit. Më ndohët për të njëmër ty unë. Së po di, ma shta. Kënë po, dikon për ndohë, zi. Në gjashme. Në i spot kantor? Ja, ja. Se qashtu e di për dohër, si si adi, si me pa në televizion. Po, qërë, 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 qërë. Në Facebook së të kom, mu së kom e gjithë. Jo, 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 së kom Facebook. Qashtu. Qu? Hajde, qe, mu qu? Ka dole, qe. Ka dole. Qa është? Gjësh? Hajde, mirë. Jo, më stanë, po më qu so mirë, po që e nga kura. Mirë është. Qe, ka kalu, kre, që e ka dalë, po mirë është. E ka, ma është, mirë është. Mirë është, mirë është. Qe është, qe është. Binak, ma një shumë të edhe, na, fërë të jenë të të qyë, bravo, Binak. Ndjerë, i pas i shok të mirë gjësh, po ki të knoqë bashkë. A i knoqë, pra ma beti gjithë knoqë dhe më shtejnë ato ma betë të boshë. Ua, i mirë, shumë edhe me shnetë tuk e mirë. Shumë e mirë, ishë me stanin. Mashallah. Dakom, dakom, telefon. Qau, qau për i tuj. Jo, me nashë. Ai, se rani, se rani. Ishë me stanin, që. Mirë, mirë. A i mirë te. Mirë, besa. Mirë. Në otën për rëtullohet ka e për të një murëzuku e sanë e dine në koko kështë. Ullë shto të më një kse kima është njërë, ullë shto. O, kështë më në do më atë e ka përë të dhe. Hajë më një gjush për shpiti. Jo, gjush, sonë të këmë nëjtën me ty. Ku? Këtu me ty dhe në 2-3 motës. Po, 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 që vete këto, po të remet në otën për të murëzuku. Kjerë në atje e komë edhe në dy të e komë. Ja, nëse ishe bërë një asë di, shak ishe bërë. Mirë dita, a i mirë? Bina ke e ki krevetin në gatshëm, mund dalë ishtë atë dhomë, kur du shtë pasarën dhe mesa, vina dhe motrat një mojnë, gjerë ishë mund është me dalë në dhomë. Doktor! E, o, doktor, ku me shku bina? Po, a tha t'jurë në nxësë, sot ku isha për vizit? Ja, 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 ja. Jo, doktor, ja, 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 pa me e s'pi ush. Ku e ka shkon mërë? A, më keni shqe, më keni botë, më keni dojë hapë, më hapë shqit në bëllë. Po, qashtu, na të hajmë bëllë ti me shku kurhe. Nago! Nago! Po, dhe ti, po, vanë hajë, qëre. Prej! Binak, më se merë vetën qovë, o binak, o binak, mo! Na, nuk ka bjerë në ore që më nalë me ju nga pera, prej! Na, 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 na